Dyja, po ti si pranon njerëzit e mirë. O burazer, bravo, ai ka dy ditë që po gjua kundra smi ai. Ka dy ditë ai që po gjua kundra smi. Tani ai ka parat e tij valla, bën çfarë të doj. Po Ai ndoshta ta bën dhe për të qeshur. Jo, jo, ma bën për inat, dhe unë s'kam inat me të, fare. Ai të gjua me lekë të vetë, sa do po, po pati, po pati me ti inat me ty, unë e pres kokën sonde. Po për zoti, a e more vesh që është Meti ky, ky Dajo Ramos. Ore Metin e njeh gjithë TikToku se njoh kam unë. Po kush e dha fama, unë ja dhash fama atij, nu, ai puteshe me mua këtë dritare. Jo, jo, famën e mua kjo. Metin e njoh unë, po bëj unë pjesë. E, po në ajo që gjua shumë ai, unë njoh në mua që e putja që nuk po shkoj që edhe me këmbët e tua brenda se ke dhënë dje, ka marrë vetë. Ka një vit e gjysmë ai që po i pust këtë dritare. 15.000 dollar në javë fiton ai, o vlla. Ore, dhe ka i ere. Ore, di ti që ai më ka ble shpi mua këtu në, në Greqi mua, me lekë të Meti ka ble ah. shpi, në lali. E po shiko ti, shiko ti sa gabim po flet. Shiko. Do me thënë ai të ka dhënë, të ka dhënë një fole ku të ku të çosh kokën bashkë me nënën ti, ha? Edhe ti e shoh. Po kokë familje, po shpi të plakun ai më ka ble shpi në. E 50.000 euro, 50.000 euro ka ble. Duhet ta martojmë Ramon, t'i gjejmë një nuse. I miri 50.000 euro, o Lali, 50.000 euro kam ble shpinë. 50.000 euro. O vlla, po, po pjeta i 50.000 euro i bën për një muaj, o vlla. E sa leka i bë. Se ai gjysma t'i ka deklaruar, gjysma t'i mban pa deklaruar, se në Amerikë paguan taksa. Ore, e mama si ta va shqipën ai atëherë. 29 vjet ai, 29 vjet që është biznesmen, o vlla. Ai vjen për në shaka, po. Me ty po e, jo ta ofendosh, e të kam vlla. E kemi jo, vlla me ti, o vlla. Jo, e ke. Me ti e di. E di po ka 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 prish që gojën ai po s'ka gjë, se nuk ka që me ti kështu, e ka prish të tjerët. Të isha unë në vendin tënd Ramo me aq ndim, me aq ndim, të isha unë në vendin tënd. Po. Unë do i ulesha në gjunjë dhe thosha faleminderit vlla, po mos e prish gojën me mua, me mirë kuptim. Bravo, bravo. Kurse ti ai një lule hedh, një lule hedh kundra, ti e shan. Për për e për Aleksin. Për Aleks Vishën, jo, ma. Aleksi mua më ka hedhur po, po. 300.000 euro. U gjithmonë po është vetja se kishte ndonjë tjetër që kete para të lëri Ka, e, ka fituar 1 milion, ka hedh 300. Po me, mi ka dhënë vërtet. Se po t'ishte në një intrigant që s'ka zemër, si interesant dhe po, fare, po, nuk mi po, ka hedhur. Po, e mama që, e mama që, që ashtu për me ati që ka Aleks Bisha, që i quan të ai atëherë. O ku pjet Meti, o vlla, Meti ka, është nga të parët, o vlla. Ba, o djamam, dëgjo. O djamam, ba më ti që ke Ore, mba mend atëherë që pije ti raki me, që bëje dënimi me Alex Bisha atëherë, që pije raki, ja, ky gjuan ti, Meti, ja, ky ishte. Gjuan dhe këta me, e? Atëherë, ja, ky. Qa jeti dhe të si intrigë. Lëre, o djamam, lëre se është intrigo me rob shpije. Pa qyre, Dhe gena. Çari gjyre. E, po, ai të ka dehur, ai të ka dehur, Meti të ka dehur, që losi me Alex Bisha atëherë. Me dënimi. Prapë pa ime. Dhe Aleksi dhe ai i ka Ja, ky. Ja tani, e, shikoj për respektin, e, për respektin që më ka dehur, do me edhe një, një avion tani, ja. Se e që me sedër. Po të gjuaj, ja, vlla. Me ti, i dhe një avion të keqe vllai. Ja, mos i put njerëzi në ashtu. Pse i bën njerëzi kështu? Pse lip? E di veta. Ja. Ja, shiko. O, o, pes aviona gjuajti, pes, jo një, pes. Ere, Rama. Jo, pesë jo, re, se e bëre dasëm ti atë që. Po pesë, o po janë flakët ato që dalin. Hajde ti, hajde. Dajo Ramos, e, Meti në Amerika, miqtë e mi, me pseudonimin Dajo Ramos, e ka, ore po Meti Arixhi e, Tani do të shkruaj. Se si qesh, o Meti Arixhi e, vlla, se... Arixhi e, Arixhi. Normal, bora, normal, edhe, po ky Meti e vlla, ky e ka mbajtur atë. Po, është Arixhi, është ora jonë ky. E? Kush? Është ora jonë, është Jevgaj. Kush është? Beto! Po dhe unë gjysëm vjet, gjysëm Meti për kokë familje, për kokë familje, për shpirt të plaku. Po, është jebgaj. Respekte për gjithë jebgjit. Si puna jote. Si po, puna jote. Po, gjysëm jeb, gjysëm arixhi. Po ti jeb, jeb, e dim që jeb. E, baban e kam jebgjit, maman e kam arixhesh. E, po shiko, unë jam arixhi, puro. Je origjinal arixhi? Po pse? Pse origjinal, baban e kam arixhi, unë maman e kam arixheshke, që po jam arixhi shqiptar. Po kanë thënë që ti je mongolez, je arixhi mongolez. Është vërtet? Po pse ke qejf ti vlla të gjujnë vetëm ty njerëzit e mos të japësh një korp bukë një tjetri? Jo, nuk thash që për, jo, për, për, për zoti të gjuajnë të gjithë, të hanë bukë të gjithë se ty të, të mua nuk e kam problem Rama. Ashtu Ai më ka bë me lek, Jo, se e ke me lek, zemër, zoti ta bëftë Brus. Ai më ka bë me lek, shiko. Për respekt, se gjuna. Shiko, shiko shpit e meti, këto që i kam bleru, shiko, shiko sa po më. Allah. Shiko. 50 mijë shok kërvat do re, gati për nuse. O vlla, ky ky Ramo është i çmendur. Shiko. Ore, po, po, kishte falë mua njëri 50.000 euro, ta kisha puth, po, po, mbyllës. O vlla, ato shpit e tua s'paskin dere, që ki si dera arixhiu. Shiko, që ki si do ta ketë djerë, ora. Ora mo, po ka shtë smeti që i përë mbrëmja, shejtan. I kishte dyert alumini, ka shitur për alumine. Arixhi nuk man dyert. Ka shitur, e ka shitur. Nuk man dyert, Sa kam shitur, sa kam shitur, Nuk e shitur dyert, se ishte shpia. me der, der alumini. Po Ramo. E ke shitur ti. Ti O zemre vllai. Ça ça i ke bërë për smetit mbrëm ti ore? Lere tani, leni këto ma Lese kishte pira e, Po, lere tani, po. lese. I kërkoj, Isha i E, pirë ja, mbrëm. ja, s'ka gjë, qoftë se ka piri falet. Po I kërkoj pare, ja të dana lajpi unë, Dale, do dala lajpi, do fut njerëzit këtë dritar, t'i kërkoj Po, pare që kanë po, paguar që për ka jetën Jo, time e po do mbrëm. pranosh, do para, do pranosh dhe metin. Ore, pranoj Meti të vi live. Meta Arixhiu Do pranoj dhe Metin. Dhe të vi live. Meta Arixhiu. Po që na keni mundësi të mbani një lojë? Hajde në live, vlla jon. Hajde se do të Po grupi, pajtoj. a keni mundësi të më merrni një lojë apo ta fik live si thoni? Jo, jo. Tash i Unë do mirë fik ti live drejt, po e. të morën Ti lojë. daj e cimi tani, daj Arixhiu. Po e fike Amerika. live ti edhe njerëzit kështu nuk të duan në zemra. E, Shiko, ta s'mi japin tre pikëshe. Po rri kota, Po, qimi- për qa të kërkoj falja njerëzin? Për qa si? Jo, Jo, jo. Po i lajke? Po ti mos pi trurin e re budalla. Pi e këtina La barku. via. Jo, ore Po se çfarë ma shumë në gojë rakin. Ti re intrigantos. A që këmishë re, Zaku, marr drejtë se desha thash. Po grupi, a keni mundësi të më bani like, o në Tereza, futi blok ti me arkivolat. Futi blok. Futja, futja se do të fusin arkivoltët. Që më qojnë arkivolat tam. E la ti. O Ramo si vi nanën se Ramo është shpirt njeriu, po Ramo a ka të keqe vetëm atë kur pi nuk llogarit llafet. Po s'pjerë Jo, ashtu ajo vlla. Del del çmendim ashtu o vlla. Pastaj pi shumë ky o vlla, ky e pi. Amana se më çmandën mbrëmë, re, o djama, më çmandën, më ju E trupi. di o vlla. Ere, o djama, po ti e di vetë si funksionon live Mos u, mos u ashtu tani o po. Nuk ja vlen o të keq e vlla. Një, dy tani të zihesh e të pish. Pi robi një në muaj të paktën. Po jo për ditët. Ja sot shiko sa çuni E, je. si- U, Si Edhe puna me jote atë, të e, pi ti. Gjoni vllan, Gjoni vllan, se ju bëni Iko, gjithmonë do live me të qi- Suadin. do të qi rop mu pillo suata, më më çaka se nuk të pus në lajpu. Pillin e Po, motrës. po, do t'i qirop dhe una se se s'pa pranoj live-in ajo kurva, ajo Po që jo, qi që, e e, te mua do ajo se ka leverdi me mua. Se i gjuan, i gjuan meti pastaj. E, i gjuan meti pastaj, kundras me. Po të qipsha motrën. Gje rasti kur. E po meti, Gje, Metin, Përshëndes Brian tim Metin, Meta Arixhiu të që ndodhet në Amerikë, e ke dritë e asaj pasur Suadës, asaj Suadës Mos me u rob bëm shtëpia, mos u asaj do bëm, vën loqa murrës budalla. bythës. Gjë rastin ajo kurva, që u zura me Meti, po gjë rastin ajo, gjë rastin se u zura me Meti dhe do të putet me mua. Kurva. Nga gjithë TikToku janë kurva me tjetër, o po pas tjetër, po që nuk ka atë si pas pas pas. Mos u harxhosëm, o Erison, boll ore. Për ty o çuna, një një lojë kemi marrë. Ta kem afër, po më vdek plaka dhe pse është emër. Ore, ça kishe? Ore, po. Shiko erdhi këtej na mua kjo kara kurva. Është pjedh rob që pjedh. Për çiro për. Ik se unë të fus mes bunkerit, të lë me loqe brenda, unë ta harroj brenda loqen. Amin. Shifsharot në pjek më. Është i sharë me rob me motra ai që Gjuhën Suada Muçës. Sikur një lule, i rreth kanceri mu në pyth. Ajo është Amin. Që femra, është femra më pidh motër. Suada! Nuk ka respekt për, për Ha, mut me mua se unë ta harroj loqen brenda në pyth. Po që do të qish atë në pyth, atë e, e kanë qirë gjysma Arabisë, e kanë qirë të zezak. Yy të qift rrasë e zezë të qift. E ka piqën si shpellë, o vlla, bytha zet. Më shau mua, unë i hodha 6.000 pik, 7.000 pik, më shau mua për një lule. Po ja gjova më qift dhe rritë të piqkët, ku do gjejë më? Mafia kineze ekziston, ja kinezët e mi erdhën. Oh, sum sa u liksik zha wa? Wa si ka bisa mulala? Uj sa, uj sa. Ja kinezët e mi vlla, rritë i ka futur unë që... Po çuna lule Shiko, i kam futur una për të vjedhë kompjutrat. Shikoje tani. Që sa pise me jam, unë, hajde i thash unë shpa se kam në lek. Vinë ata e shikojnë tani, deri sa, sa nxjerr kompjutri. E, pa po bëhet nafi, mafia kineze. Këta janë dy kinezë më të fortë. Ja, shumë që më zi mua, ta mua, që më zi mua. Mafia kineze, cuna, Vjedhin makineta në mes Italisë, pastaj e thonë pse vjen në burg. Me vampira kinezi, ja kapi vez. Nënë motër ti. Është një na kinez, Çalamen. Është Altin Çalamen. Po. po. Pajto, pajto me Metin se ke bërë gabim me rob shtëpie. Meti nuk është tu ka ikur e më vdek familja. Po nuk sa gjë, nuk kam gjë me Metin. Hap live-in pastaj zhbllokoje. Ne ne po vjen unë do të respektoj për qef. E zbllokova, e zbllokova që parë. Isha, isha te live-i gjajpisi, zbllokova. Jo, që do të tek, jo sono famoso. Që kanë më të më Respekt. Hajt, o Bobi, po më Bobi është Meti apo jo? Ore, thirre Metin e. Jo një shkeli. Hajde vlla të pranoj vaj, s'ma vllaj. Është bllokuar. Hajde vlla do të pranoj vetëm më më na shaj. Edhe po shave ja do dal unë s'do bëj gjë. Po. Më më shaj. Po që na bëni çik like. Çfarë? Jo, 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 është Meti seriozisht po. Po Meti është po. Uj sa uj sins. Sa mund si ka maçuka la fa. Këtu sa uj sa më rova. E, e çuni xhaxhait Bruce Lee te shoku im i ngushtë, gjykua, gjykua. Jo, jo, o, Meto, hajde se më vllajt, hajde. E, është një na Hajde, o, Meti. Socialist. Hajde, vlla. Respekte. Hajde, o, zemre, vllajt, hajde, hajde. Hajde o zemra, hajde. Thash se mos ishte nga një tjetër. E kinezin. E morët vesh që unë bashkëpunoj me mafien kineze. Se s'besoj. Yes, of course. E di se është Respekte për mafien kineze, Diamanti Blu. Respekte mos vdek kurr mafia kineze. Ja, o Diamant. Lekët e tua po marrin ata që ke lënë ti. Po të si ka mafia kineze në kontroll. Ora mo. Kryetari i mafies kineze Lek, Lekët e diamantit po marrin ata. La lek diamanti atje po ja marrin. Po si po për diamantin. I vjedhin kineza janë të poshtër. Ah, po, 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 mafios janë. Po mafios janë. I din ato gjërat. Je. Ja, ja. Mos u merr me kinezat. Opa. Ah. Mos u merr me kinezët e se ata. Ja, e provoj 20 euro, tha, që piseme nuk ka, tha. Më shkeli Kinezi ka shpilu spermën e mashkullit. Andena mbrapa. Iksa andena është lek këtu një tash. E, provoj 20 euro, biri kurrës, vati 46, e ngriti e çoi me 3, me 4, pap, ja e mu, tha, nuk ka, tha. E, e, dale të fusim çik Metin, o zëma. Fute. Ika, I ika. ke çiklojnë, si si i Jo, ke jo, dale jo, ora jo, mo dale se jo. do vi met jo. O, ri këtu, ore. Ua çale gjeni Ja, me rob shiko. shtëpie. Ka, ka turpa e ka turpa dhe. I vjen turp. Po qa turp jo, qa turp jo. po. Ai tjetri e respekton. Ere me ti iku ai. Po pse iku ai ere? Ai Bobi, palaço. Bobi. Pse iku ore? Ja i kam ble dhe kabriolet m- mostrës. Aja, shifsha, rob. Hajde, byshir, hajde, o i pabes. Qa është ai dal dal Ere. dal dhe njëherë, prit. Nisja, ore, Shikoj hajde, sa i ore, ka se blerë, si punon ai të E. tek kështu, ore. Qa Kjo është qa ai? vjeti ka blerë, o vlla. O me ti, E, edhe, edhe mbreti i Kinës nuk e ka këtë mjet, o zemra vllai. Po met, nuk e pranoj të parën. byshiri. Ha e, qa e pranoj me e kabriolena e. Që di qa E, bëne, e, se do dhe më bram qa s'ka bo ai, po erdhi nëna vet në shtëpi sot, ja ka fut sa shpulla kokës, ti ke bërë këtë, këlldau, këlldau, ore, dogji bluzat, ore, e bori shurën në kuzhinë, e fshiu me bluzë, e hedh bluzën me shurë, tërë sallonin e ka larë me shurën e vet. Pra ne rrinte si, si pidhin linë sot e. E, se- Po me ti. Erdhi jama sot në shtëpi e qa si ka punuar. E bluzën e qa paranoja. I Bobi është i shoku im edhe ai i ka hedhur. Po me ti, po me tërmën ta ka bërë atë gjë me bluzën mbrëma jo vlla. O vlla, e ke ja do ta dërgoj, është një me adresën gjyshi Ramos ka hedh Mehmet, e ke aty. E ka bërë shurën në sall, në aty në dysheme vlla te kuzhina. E grisi copa copa, e hodhi poshtë, e bëri shurën pse, e la te apo, sallonin me ashtu ja shurë o thot- vlla. Ashtu ja thot truri. Po pse? Sepse i gjujta kundra. Ja fut kot. E.